Qytetarët e Maqedonisë tash tutje mund ta padisin shtetin, por edhe komunat për mos ofrimin e ajrit të pastër. Kjo mund të ndodhë pasi që Gjykata Supreme në Maqedoni, sipas juristit Jeton Shasivari, tashmë ka autorizuar gjykatën administrative se përgjegjës për cilësinë e ajrit është shteti, por edhe komunat, dhe ata duhet të marrin masa për të siguruar ajër të pastër në vend. Shasivari trajtoi këtë temë si kryesore në seminarin e organizuar nga Miftynia e Tetovës për luftimin e dukurive negative. I madh është arritur në shtetin tonë me miratimin e qëndrimit parimor nga Gjykata Supreme, e cila me automatizëm e përcakton përgjegjësinë tek shteti. Prandaj janë edhe paditë para që Gjykata Administrative i ka miratuar. Dhe Gjykata Administrative e konsideron tani e tutje shtetin si përgjegjës dhe komunat për të siguruar ajrin e pastër, për t'i kryer të gjitha detyrimet që i parashej ligji i mjedisit jetësor si dhe ligji për kualitetin e ajrit ambiental. Prandaj konsideroj se është një temë mjaft aktuale dhe mjaft e rëndësishme për qytetarët tanë, në kuptimin e asaj që megjithatë ajri i pastër paraqet një drejtë të njeriut, gjë që është konfirmuar edhe nga rezoluta e vitit 2023 të Asamblesë Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Ndërsa profesori Çufli Osmani, si psikolog, thekson rëndësinë e individit, sipas tij në shoqëri pa individ të fuqishëm nuk mund të ketë procese të mëdha, pasi individët janë ata që bartin përgjegjësi dhe në funksione të caktuara edhe reagojnë duke bërë ndryshime të rëndësishme. Shoqëria pa individ të fuqishëm dhe të fortë, themi nuk mund të jetë edhe shoqëria, themi apo e tillë, shoqëria e brisht prodhon zakonisht edhe individ të brisht, të cilët marrin edhe rolin të viktimës, marrin rolin e një aktori pasiv, marrin rolin e një protagonisti i cili familiarizohet me modelet shoqërore, do thotë të tilla siç i shohim apo në përgjithësi. Shoqërisë nevojiten jo persona të celularizuar, themi apo me diplomë, por i nevojiten mendimtar që dinë të mendojnë, që dinë të rezonojnë, që kanë shpirtin mos themi apo rebel, por të jenë nonkonformist, apo të shmangen edhe atyre skemave themi të rëndomta, të cilët të gjithë i shohim, i kritikojmë, por asgjë realisht konkretisht nuk bëjmë. Në botë, si pasojë e ndotjes së ajrit vdesin miliona njerëz, ndërsa në Maqedoni qytetet më të ndotura janë Shkupi dhe Tetova. Jo rrallë, këto dy qytete janë renditur në top 10 qytetet botërore me ajrin më të ndotur, sidomos gjatë periudhës së dimrit.